Mirëmbrëma shikues të nderuar të Koavizionit dhe të Televizionit Arta. Sonte në emisionin Puls do të flasim për ambientin. Do të flasim me njeriu numër 1 në Ministrinë e Ambientit, profesor doktor Ferit Agoni. Mirëmbrëma ministër dhe faleminderit që gjatet kohën për të veni për emisionin Puls. Faleminderit për ftesën me fi. Ministër, sfari po flasim pak në përgjithësi. Cila është gjendja e ambientit në Kosovë dhe pse kemi shpesh kritika se nuk jemi bashkë mirë? Gjendja e mjedisit është më mirë se sa që ka qenë, po larg prej asaj çfarë dëshirojmë. Ka shumë pika neuralgjike me cilat jemi duke u marrë dhe po provojmë të gjejmë përgjigje adekuate, por ka edhe shumë të arritura. Ka përparime nga viti në vit dhe natyrisht se e gjithë kjo e bën situatën jo lehtë për ta përshkruar me një fjali të zgjeruar. Deponitë e bërlogët shpesh shumë në për storie televizive janë problemi kyç, nuk ka mund të themi fshatëra qytete ku nuk kemi edhe deponitë vogla edhe deponitë të mëdha. Çka të bëj ministër ku flitet shpesh nga organizatat që merren me këtë që janë diku rreth 1000 deponi të bërllogut në Kosovë. Praktikisht jemi vend i bërllogut. Fatkeqësisht ende po vazhdojmë ta trajtojmë hapësirën publike si hapësirë të një shteti armik. Nuk po them të një shteti të huaj, por të një shteti armik, do të thotë nuk po sillemi në mjediset publike, nuk po sillemi si në shtëpitë tona, si në oborret tona, si në pronën tonë. Pra, deponitë ilegale janë në rritje, përkundër përpjekjeve të vazhdueshme të ministrisë edhe të komunave për t'i adresuar këto deponi, janë regjistruar diku rreth 1600. Ekziston legjislacioni, ekzistojnë strategjitë, politika si mu marrë me to, mirë po primare është që të ngrisim vetdijen e qytetarëve dhe familjeve tona, veçanërisht vetdijen e rinisë sonë, e cila duhet të jetë si roje e pastërtisë, si në hapësirat publike në përgjithësi, në kuptim të përgjithshëm, por edhe sa i përket këtyre deponive ilegale. Kur jemi prapë tek deponitë ilegale, ministër, pse ka shpesh i kam pyetur sepse edhe nuk e njoh mirë fushën, pse ka një mos koordinim mes ministrive, ndërmarrjeve, komunave, inspektorati, po dhe policisë të bashkëveprojnë për këtë çështje? Puna ekipore nuk është anë e fortë e institucioneve tona, është fakt se është punuar në ngritjen e kapaciteteve individuale të institucioneve në përgjithësi, por po mungon ajo puna e koordinuar ndërinstitucionale, dhe kjo është ajo në cilën unë jam ka vënë theksin e veçantë gjatë punës sime. Jemi duke provuar me ngrit koordinimin ndërmjet institucioneve qendrore dhe lokale. Dihet se menaxhimi i mbeturinave, por edhe po ashtu edhe shërbime tjera publike, siç janë shërbimet e ujit dhe shërbimet për ujërat e zeza, për atë kanalizimeve, e kanë një rregullim mjaft kompleks në vendin tonë me përgjegjësi të ndara ndërmjet Ministrisë së Mjedisit, Planifikimit Hapësinor, Ministrisë së Zhvillimit Ekonomik, komunave, dhe në këtë aspekt me siguri se ka hapësirë për të bërë më shumë, por megjithatë mendoj se kemi shënuar hapa shumë të rëndësishëm. Po e theksoj vetëm projektin e mbështetur nga Agjencioni Gjerman për Zhvillim, gara për mjedisin e pastër, një projekt i cili ka një vlerë prej 3.4 milion euro për 2 vitet të ardhshme, në cilin do të mbështeten 16 komuna në ngritjen e kapaciteteve të menaxhimit të mbeturinave dhe përmirësimit të koordinimit ndërmjet ministrisë dhe komunave, e po ashtu edhe shoqërisë civile në këto komuna. Kështu që mendoj se mas 2 viteve do ta kemi një realitet shumë më të mirë në këtë aspekt për ta zgjeruar pastaj edhe në komunat e tjera të vendit. Pse është një problem, ministër, komuna Hanit e Lezës, sipas drejtorisë shërbimeve publike janë grumbulluar, flitet diku rreth 30% të mbeturinave shpesh dhe nuk ka kompani që i mbledh. Është një problem Hani e Lezës në veti, si komunë. Po, me kryetarin e Hanit e Lezit kom pas disa takime dhe jemi përpjekur që ta adresojmë këtë çështje. Me kënaqësi them se më në fund edhe kjo kompani komunale është themeluar, pra Këshilli Ndërministror i cili për ndërmarrje publike, i cili merret me këtë problematike, ka jap dritën e gjelbër për themelimin e kësaj ndërmarrje komunale dhe duke marrë parasysh dinamikën dhe përgjegjësinë e lartë të kryetarit të komunës dhe vetë iniciativën e tij, mendoj se do të jetë përvojë pozitive pas themelimit të kësaj ndërmarrje. Deponitë, shumica e deponive, ministër, sipas OJC-ve, por edhe sipas zyrtarëve të lartë janë të mbuluara me ndërtime të vrashta, do të thotë këto deponit hudhen prej ndërtuesve të mëdhej, janë më shumë që bëjnë bërllog. Po. Lloje të ndryshme të mbeturinave, mes tyre edhe mbeturinat nga ndërtimet, pra mbeturinat e ngurta, si quhen, po, të cilat nuk janë të trajtuara në mënyrë adekuate, janë të regjistruara,
komunat janë të vëmendshme lidhur me këtë, ju ka tërheq vërejtja edhe nga inspektoratet mjedisore, edhe të tyre, po edhe të ministrisë, dhe është një çështje e cila e ka shkallën e prioritetit, sikurse edhe lloje tjera të mbeturinave me cilat jemi duke u përballë. Po them, jemi duke jap maksimumin që të ndryshojmë gjendjen. Bashkëpunimin me shoqërinë civile jemi duke e fuqizuar dukshëm. Për herë të parë si vjet në buxhet i kemi rreth 180.000 euro për bashkëpunimin me shoqërinë civile dhe do t'i fuqizojmë në këtë aspekt. Është bërë regjistri i deponive ilegale, përfshirë edhe mbeturinat e ngurta që i përmendët. Thash, e përmenda projektin me Agjencionin Gjerman për Zhvillim, një prej pikave të performancës së komunave do t'jetë eliminimi i deponive ilegale dhe veçanërisht deponive të mbeturinave të ngurta. Kthemi tek lumejt. Kemi problem shumë me lumejt. Do thot ka degradim, pothuajse janë bërë deponi të bërllogut, materjeve të ndryshme që lëshohen nëpër lumej. Kam pas kryetar komuna që faktikisht edhe ata janë lloj fajtori për këtë, por e kanë ngritur gishtin ka Ministria e Mjedisit se nuk po na ndihmon që të bëjmë, ta pastrojmë, apo diçka të bëjmë kolektor, apo çka duhet të bëjmë, minister. Kemi degradim shumë të madh lumejve. Lumejt janë të degraduar me qasje të papërgjeshme institucionale qysh në periudhën e pasluftës. Nuk janë ndarë mjetet të duhura buxhetore për të adresuar një aspekt të veçantë të degradimit të lumejve, këto janë derdhja e ujrave të zeza në lumejt e vendit. Kjo është njëri aspekt. Aspekti tjetër është degradimi i lumejve për shkak të keqpërdorimit dhe shfrytëzimit ilegal të rërës dhe zhavorit nga shtretet e lumejve. Këto janë dy aspekte kryesore. Të flasëm spari për ujrat e zeza. Ujrat e zeza. Në këtë aspekt është punuar mjaft. Ne aktualisht kemi shënuar si vjet fillimet e punës në impjantin, fabrikën e trajtimit të ujrave zeza në Prizren, një investim kapital 35 milion euro, i mbështetur nga qeveria e Kosovës dhe nga qeveria gjermane me një kredi afatgjate. Jemi duke u përgatitur për fillimin e punëve edhe në Gjakov dhe në Pej, dhe me këtë pellgun e lumit Drin do ta mbulojmë në masë të madhe. Po ashtu jemi duke punuar në gjetjen e konstruksionit financiar për fillimin e punëve në fabrikën për trajtimin e ujrave zeza në kryeqytet, që do të jetë një investim diku rreth 94 milion euro, dhe nuk jemi larg. Mendoj se jemi në rrugë të mirë që si vjet ta përmbyllim këtë konstruksion financiar dhe të fillojmë punimet vitin që vjen. Po ashtu, kush do të investojë në këtë? Janë të hapura opsionet. Për momentin nuk kisha dashur tash të filloj të hyj në atë se cilat janë detajet i konstruksionit financiar, por kemi të bëjmë me partner shumë serioz dhe vetëm është çështja e përzgjedhjes dhe kontratës që Ministria e Financave do ta lidh me partnerin e jashtëm. Më mirë me to me qeverinë e jashtme e cila do të jetë financiere e këtij projekti, sepse bëhet fjalë për investim kapital për cilin në buxhetin e Kosovës nuk ka mjete të mjaftueshme. Po ashtu duhet ta theksoj edhe këtë çështje lejon. Jemi duke e gjetur zgjidhjen përfundimtare për trajtimin e ujrave të zeza në liçenin e Batllavës, që është një prioritet mbi prioritete, sepse kemi të bëjmë me rezervuarin e ujit i cili shërben për ujin e pishëm de facto për mbi 60% të popullatës së vendit, dhe edhe këtu jemi duke e përzgjedhur de facto kryesin e punëve i cili gjatë këtij viti do të fillojë ndërtimin e impjantit për trajtimin e ujrave të zeza edhe në këtë liçe. Nuk po hyj në detajet e tjera, një projekt të veçantë do ta kemi me një model shumë interesant të trajtimit të ujrave të zeza në fshatra, do ta realizojmë si pilot projekt në fshatin e Kramovikut, në komunën e Rahovecit, me një financim në kuadër të një projekti të financuar nga GEF fondi, por është një fond global mjedisor, i cili ka ndarë 1 milion euro për ngritjen e kapaciteteve menaxhuese në pellgun e lumit të Drinit. Dhe si një pjesë e këtij fondi, do të thotë e këtij $1 milion, rreth $250.000 do të investohen në ndërtimin e një impjanti për trajtimin e ujrave të zeza të këtij fshati me metoda natyrore. Modelet të cilat përdoren në shumë shtete europiane dhe të cilat janë shumë të lira se sa fabrikat klasike, por në anën tjetër edhe shumë më lehtë mirëmbahen. Do thotë jemi duke punuar në mënyrë intensive dhe këto janë projekte konkrete që do të ndodhin gjatë këtij viti. Një pyetje e përgjithshme para se të kalojmë me detaje tjera të cilat ju i keni nën kompetencë. Prej që keni ardhur ministër këtu, çka keni bëj ju duke ditë që BE-ja ka shumë fonde jap për
mjedisin, dhe mjedisi është shumë prioritet në BE. Ju si minister, sa keni mujt të bëni që të merrni fonde duke i ditë se çfarë natyre të degraduar kemi në Kosovë, që të dilni dhe të kërkoni ndihmë, mund të themi, për këto çështje të cilat ju i menaxhoni? Aktiviteti është maksimal. Dhe ju e dini edhe prej kohës sa kam që ministri i Shëndetësisë, bashkëpunimi me partnerët dërkombëtar është me të vërtetë intenziv dhe ka realizime të projekteve shumë të rëndësishme edhe në relacion me Komisionin Evropian. Ne kemi një handicap, kemi këtu kur në pyetje bashkëpunimi me Komisionin Evropian, se Komisioni Evropian funksionon nëpërmjet të një kanalit të bashkëpunimit me Ministrinë e Integrimeve Evropiane. Ministria e Integrimeve Evropiane i ka parasysh prioritetet të qeverisë Kosovës, e një prej 5 prioriteteve të qeverisë Kosovës nuk ka mjedisi. Që është shumë gabim. Që është një gabim, natyrisht, dhe unë jam ka bëjt çmos që edhe mjedisit vjen në radhën e prioriteteve, ashtu si që kemi futur shëndetësinë tash në fund të mandatit të kaluar, dhe unë jam i bindur se mjedisi duhet të jetë prioritet shumë shpejt i programit qeveritar, sepse 60% e harmonizimit legjislacionit vendit me aki komunitar si parakosh për anëtarësinë në Bashkinë Evropiane është në fushën e mjedisit. Prandaj ne domosdoshmërisht duhet ta fusim mjedisin si prioritet dhe me këtë pastaj gjithë kjo punë që është ka bëhet në Komisionin Evropian do të rezultojë. Projektet e Komisionit Evropian janë të ngadalshme. Aplikimet, projektet i kërkojnë 2 deri në 3 vite për fillimin e realizimit. A keni aplikuar jo? Po si jo, kemi aplikuar për projekte veçanërisht në fushën e parandalimit të vëshimeve në vend, që është një çështje emergjente me cilën jemi duke u marrë dhe këto ditë dhe keni pa se po punojmë këtë drejtim, po ashtu themelimin e fondit mjedisor si një institucion i domosdoshëm për ngritjen e kapaciteteve financuese në fushën e mjedisit dhe ku e kemi mbështetjen e Komisionit Evropian. I përmenda dhe disa prej projekteve në fushën e menaxhimit me turinave. Mbesim tek lumenjt. Lumenjt, pra pak investime janë bërë 15 vitet e fundit dhe lumenjt janë komplet, janë pothuajse transformuar në deponi. Çka të bëhet me këta operatorë të cilët gjuajnë kur pa ndal duke ndërtime të larta, duke ndërtuar dhe komplet e bartin nëpër lumenj, apo krijojnë edhe deponi në vete që po e shohëm për çdo ditë? Mendoj me vërtet shkallë enorme e papërgjegjësisë, si qytetare, ashtu edhe kolektive dhe grupeve të caktuara, por edhe operatorëve ekonomik. Unë sot isha në një vizitë në teren në fshatën e Glaviçisës, ku janë mbi 10 operatorë ekonomik që funksionojnë në atë hapësirë, një gjendje me vërtet shokuese, një gjendje e papranueshme, gjendje absolute e cila nuk mund të tolerohet përkundër përpjekjeve që ka bërë qeveria në periudhën e kaluar, rezultatet janë shumë të dobta. Pat edhe ankesa nga fshati Glaviçisë, ishte edhe në media kohë që janë ankuar shumë për shkak të operatorëve të cilët çka keni bë ministër ju për këtë? Shqoni, çesha kemi bë. Unë me fillimin e punës si ministër i mjedisit, kjo ka qenë një prej çështjeve më urgjente të cila ka dalë përpara. 3 muaj pasi që kam marrë mandatin, i ka skaduar mandatin një vendimi të qeverisë, me cilin është ndaluar plotësisht eksploatimi i rërës dhe zhavorit në tërë territorin e Republikës Kosovës. Një vendim i cili veç ka mund të përshëndetet edhe të mbështetet, mirë po kur u pa dhe analizat që është bërë nga Inspektorati i Mjedisit dhe organet tjera kompetente, Komisioni i Pavarur për Minerale Miniera, u pa se rezultatet kanë qenë teje të vogla të atij vendimi dhe degradimi i lumeve në këtë aspekt nuk u ndal fare. Çka kemi bërë është gjatë tërë vitit kaluar. Kemi punuar në elaborimin e një plani të veprimit, një plani koordinues ku janë pjesëmarrës 11 institucione të vendit. Ku është Ministria e Mjedisit, ku është Ministria e Zhvillimit Ekonomik, Komisioni i Pavarur për Minerale Miniera, ku është Prokuroria e vendit, ku është Policia, ku është sistemi gjyqësor, Këshilli gjyqësor i vendit. Do thotë ku janë gjitha hallkat e zinxhirit që duhet me adresu këtë problem, sepse ndryshe nuk mund të adresohet përpos me një punë ekipore. Ky plan është para miratimit në qeveri, para 2 ditësh e kam dërguar për miratim dhe në momentin që të hyrë në fuqi, kërkon një leadership të fuqishëm, kolektiv politik, nuk po them individual politik, po kolektiv politik. Çka nuk kupton ky plan, ministër? Çka nuk kupton ky plan sepse jeni kritikuar? Pse nuk e keni vazhdu këtë vendim që të ndalohet, sepse duke ditë që është degraduar, lumenjt janë degraduar shumë. Tash, çka nuk kupton me këtë plan? Çeshka, mendoj vazhdimi i atij vendimi është ndërprerë, de facto nuk është vazhduar vendim pas analizës së bërë nga organet e ministrisë, se nuk i ka japë rezultatet e duhura.
Çka nuk kupton ky plan I veprimit që pritet miratohet gjatë këtij muaji. Sa do të lejon prapë me vazhdu kështu me shkatru komplet apo të qush? Kurse shiqoni, plani I veprimit nuk kupton obligimet konkrete, përgjegjësitë konkrete të çdo bartësi institucional që ka të bëjë me fushën e parandalimit të funksionimit ilegal të operatorëve ekonomik nëpër lumejt e vendit. Dhe dihet saktë se cilat janë përgjegjësitë e tyre. Dihen hapat se kush lajmërohet në rastin kur konstatohet shkelja e ligjit. Ajo që do të insistojmë është që kjo të monitorohet nga ana e një organi kolektiv ku do të jenë niveli më I lartë I vendimarrjes politike. Dhe unë personalisht do ta udhëheqja atë proces, kështu që kjo nuk do të jetë vetëm kjo çështje nuk do të jetë vetëm çështje e një vendimi, I cili do të ketë një efekt imediat, por do të jetë çështje një pune të përditshme dhe të koordinuar ndërmjet institucioneve të vendit për ta ndaluar këtë proces, sepse është e pamundur që në mënyrë të njëanshme vetëm një organ, vetëm Ministria e Mjedisit, Inspektorati I Mjedisit, ose vetëm Komisioni I pavarur për minerale miniera, ose vetëm Prokuroria e vendit, ose vetëm Policia e Kosovës të adresoj këtë problem, sepse bëhet fjalë për keqpërdorues serios. Gjendja e cila është në teren e krijuar në këto 15 vite, me të vërtet është alarmante. Minister, apo I bën që këta keqpërdorues janë shumë të fortë dhe duhet shumë institucione të involvohen që të ndalohen? Përfundimisht po. Përfundimisht po, që unë sot I morë informatat nga tereni, se në momentin kur para 3 viteve është marrë ai vendim për ndalimin e eksploatimit të rërës zhavorit në gjithë lumejt e vendit, në atë moment ka filluar puna natën, për shembull. Ose në atë moment kanë filluar importet nga shtetet e tjera, kinse për të dokumentuar se ajo rërë zhavor që haset, që ndalet në rrugë nga policia, nuk është e lumejve tonë, po është e shteteve të tjera, për shembull nga Serbia e tjera. Pra kërkohet një monitorim sistematik, I koordinuar mirë dhe shumë I vendosur. Unë mendoj se qeveria me rastin e miratimit të këtij plani të veprimit do ta ngritë në shkallën më të lartë të përgjegjësinë institucionale të secilit, thash edhe një herë, secilit hallk të zinxhirit I cili duhet të funksionojë në këtë rast. Në këtë rast kur të hyn fuqi ky plan qeveritar nga gjitha institucionet që janë të involvuara, a do të ketë zbatim minister, sepse ne po kemi jashtëzakonisht shumë plane, strategji, implikime të institucioneve, por si a do të shohim që do të nalet degradimi, nuk do të shohim këta me Kalashnikov të cilët të ruajnë që të mirë nxirret e rëra, duke ditur se ju e thatë bëhet fjalë për njerëz të fuqishëm me miliona euro pra biznese. Unë po ju zotohem se do të ketë angazhim ditor, në baza ditore. Veprimi në këtë aspekt nuk do të jetë çështje e një mbledhje, një vendimi dhe një aksioni, një avor, dy avor, por punë e përditshme sistematike me përgjegjësi konkrete institucionale, fillimisht me ministrin e Mjedisit, mandej gjithë ministrat e tjerë të cilët I kanë në vijnë e përgjegjësisë, institucionet përgjegjëse, por edhe organet e kuvendit, se ka edhe organet pavarura të cilat I përgjigjen kuvendit të Kosovës, veçanërisht sistemi prokurorial, gjyqësia, policia, matutje edhe Komisioni pavarur për minerale edhe miniera, që është organi kryesor në këtë që jep licencat. De facto që jep licencat, kush jep licencat për zhavor? Ky komision jep licencat e punës. A duhet të monitorohet ky komision se çka po jep, duke ditë se këta kanë bë është bërë shumë mishmash atë me licencat të me vite të tëra. Unë ju thash, mishmash është në shumë aspekte, jo në një institucion, por shumë institucione, edhe kjo ndarje përgjegjësive kështu, de facto e ka humbur përgjegjësinë individuale duke lënë një farë lloj përgjegjësie kolektive. Apo ndryshe, unë po ju them edhe këtë, për shembull Ministria e Mjedisit ka lëshu pëlqime mjedisore që janë parakush për mu ndërtu ato separacione, ata operatorë ekonomik me fillu me ndërtu kapacitetet fillestare. Komisioni pavarur për minerale dhe miniera ka shu licencë në bazë të pëlqimit mjedisor, por lejet mjedisore, të cilat është dashur lëshu, nuk në lëshu. Nga ministrisë tonë. Pse duhet lëshuat pëlqim e jo leje? Hapi I parë është pëlqimi, për të ndërtuar kapacitetin e operatorit ekonomik që ai mund të filloj me punu. Por nuk mund të jipet licenca pa pas lejen mjedisore. De facto, dhe këtë kemi adresuar këtë problem. Do me thonë, ata kanë bërë shkelje, minister. De facto, ka pas mos zbatim të plot të lishmërisë.
Që i bjen shkelje ligjit. Që muj me thonë që kemi lënë hapësirë. Për thuma bëtë se shkelje ligjit. Nëse duhet të jip, pa e lëshu ju lejen mjedisore, aj nuk guxon ta licencoj. Aj de facto nuk ka mujt me licencu. Tash, ku është problemi? Nuk ka mujt në bazë ligjit mjedisit. Por në bazë të ligjit, në bazë cilit funksionon Komisioni i Pavarur për Minerale dhe Minjera, ata atje e kanë të shkruar me pëlqimin mjedisor, nuk e kanë të shkruar me lejen mjedisore. E cila më e lartë. Po normal që leja mjedisore është definuar me qartë. Prapë shkelje e ligjit. Këto janë ato zbrasinat ligjore, dy akteve ligjore që kanë kriju hapësinë për mu interpretu në mënyra të ndryshme, edhe këtë kanë shfrytzuar pastaj operatorët ilegal për me punu, edhe atë në mënyrë të pakontrolluar për fatkeq me vite të tëra. Ministër, problemi i gurthysve janë të pajisur me pëlqime mjedisore, apo siç që ju quhet në me ligj, diku rreth 140 gurthys nëse s'gabojnë në Kosovë, bile ilegalisht nuk dihet edhe sa janë krejt. Shkatrimin më të madh Bjeshkën po e ndajmë për gjysmë, shkojmë nëpër Kosovë, vende i shumë. Që 15 vjet kanë nxjerrur, pra siç thot populli edhe kodrën e kanë bërë rrafsh. Çka po bëhet, ministër? Shiqoni, çështja e rërës dhe zhavorit të përgjithësi dhe gurve të nevojshëm për ndërtim ishte parakushte de facto për zhvillim ekonomik të vendit, për ndërtime edhe për shumë aktivitete tjera. Prandaj shteti është dashur me ja përgjigje lidhur me këto dhe me mundësu aktivitete të tilla, jo me importu nga jashtë tash. Por natyrisht në këtë aspekt nuk ka pas monitorim të duhur. Edhe të gurthysë kemi të njëjtin problem. Fillimi i operimit vetëm në bazë të pëlqimeve mjedisore. Jo vetëm fillimi, por edhe vazhdimi i operimit me vite të tëra vetëm në bazë pëlqimeve mjedisore, pa leje mjedisore. Sa ka të drejtë ministër me operu me një pëlqim? Edhe kur duhet të merr leje? Deri 2 vite. Brenda 2 viteve duhet të ndërtohen kapacitetet e operimit dhe pastaj të sigurohet leja mjedisore, komisioni të del të vërtetojë se ajo që u ndërtu është në pajtim me pëlqimin mjedisor dhe pastaj të lëshohet leja mjedisore, me këtë të mirët licenca për punë. Kjo është procedura normale. Leja mjedisore nuk u lëshu, me vite të tëra, po them në vitin për kur e ku marr unë mandatin për vitit kaluam me një angazhim të jashtëzakonshëm edhe inspektoratit të ministrisë kanë filluar që të dorëzohen fletat mandatore me cilat obligohen gjithë operatorët ekonomik që të sigurojnë lejen mjedisore në ministri. A e bjen që ka qenë neglizhent ministria rreth kësaj pune pra? De facto në këtë aspekt nuk ka pas zbatim të plotë të ligjit për mjedis me vite të tëra. Çka po bëhet me këta 140 gurthys, çka mendoni të bëhet tash dhe si do t'ja bëni duke e ditë se për çdo javë shohim në media njerëz të cilët ju kanë çau shtëpiat për është dëmtu ndërtesat, nuk flajnë, kanë probleme popullata ministër. Ju jeni ai që duhet t'i mbroni nga këta njerëz të cilët e kanë biznes këto dhe askush nuk i mbron. Unë jam në bazat ditore në kontakt me qytetarë, në bazat ditore, edhe me shkresa drejt për drejt, e angazhoj inspektoratin në çdo ditë për t'ju përgjegjë këtyre vrejtjeve të qytetarëve. Atë që kemi mujtë me bësh, secili prej këtyre 140 gurthysve që i përmendet, secili prej tyre është obliguar në bazë ligjit me vendim të veçantë të inspektoratit të siguron lejen mjedisore në ministri. Në procesin e lëshimit të lejes mjedisore tash do të shohim se sa i ka përmbushur ai kushtet e pëlqimit mjedisor që i ka marrë fillimisht. Dhe ky proces i verifikimit me siguri se do të vënë shumë rregull në këtë aspekt. Prandaj unë jam optimist që në qoftë se edhe e fuqizojmë inspektoratin e ministrisë që definitivisht nuk i ka gjitha kapacitetet as kuantitative as kualitative për t'ju përgjegjë gjitha sfidave që i ka në fushën e mjedisit. Mendoni që keni një inspektorat që nuk i plotson, nuk po mund të dalë në krye? Në aspektin e numrit, edhe nuk i ka gjitha ato nevojat e përmbushura teknologjike për punën e tyre. Bëhet fjalë për njerëz shumë me përvojë, për njerëz shumë profesionist, për njerëz shumë serioz të cilët adresojnë problemin në mënyrën më të mirë të duhur, mirë po në anën tjetër, vëllimi i punëve me të cilët ballafaqohen në teren është i tillë që definitivisht i tekalon kapacitetet e tyre. Kthehemi ministër pak tek shpërndësimet. Si po jetë çështja e shpërndësimeve në Kosovë në aspektin e Ministrisë Mjedisit, po flas për çështjen e shpërndësimeve të rrugëve që janë bërë. Shoni, Ministria e Mjedisit dhe Planifikimit Hapësinor është ministri në zinxhirin e institucioneve që janë të përfshira në procesin e shpërndësimeve për nevoja publike.
mendoj se është duke u bërë një punë e shkëlqyeshme nga ana ministrisë. Ju e shihni çdo mbledhje qeverisë kemi 2-3 pika që kanë të bëjnë me shpronësimin, nxjerrjen e vendimeve preliminare, vendimeve ekzekutive lidhur me këtë dhe mendoj se është duke u bërë një punë jashtëzakonisht e mirë. Por ajo që është evidente është mungesa e mjeteve financiare ose mjeteve buxhetore, më mirë me thonë, që i vënë në dispozicion ministrisë për të realizuar gjitha ato shpronësime. Pra kemi shumë më tepër ambicie për zhvillim ekonomik se sa që kemi mjete buxhetore që duhet të përcjell de facto këto shpronësime. Dhe tash bëhet fjalë për borxhe mbi 100 milion euro të ndara si 50% në sektorit privat dhe publik. Do të thotë ministër diku rreth 100 milion euro janë borxhe pa paguara, që janë mrenda, ende jemi mrenda kornizës ligjore, se për të realizuar një kompenzim financiar për një shpronësim nevojiten 2 vite. Do të thotë në vendimin për shpronësim ekziston ajo. Për momentin jemi mrenda ligjit, por jemi në limitet të cilat veç jemi duke i shkel. Ministër, është edhe një problem, Ministrinë e Ambientit dhe besoj që ju jeni njoftuar për bëhet fjalë për një software i cili është ble. Ai software është ble 500.000 euro në vitin 2012 ose më herët, nuk e di saktësisht, që ka të bëj me për shpronësimet të jetë një urë lidhse mes Ministrisë Financave, juve dhe një ministrie tjetër. Ende punëtorët e juaj punojnë me Excel dhe ai është prish dhe nuk ka shpesh zyrtarët asaj ministrie japin deklaratat të cilat janë totalisht nuk përkojnë me kohën. 500.000 euro po jipen për një software dhe nuk funksionon. Edhe në këtë aspekt e kemi ndryshu realitetin, në shumë e vërtet që me vitet të tëra ai software ka ekzistuar, nuk është vënë në funksion për shkaqe prej më të ndryshmeve. Dhe këtu nuk duhet ta lë përgjegjësinë vetëm te ministria jon, por edhe te Ministria e Financave dhe ministritë e tjera të zinxhirit që e përmenda. Por me kënaqësi them se qeveria e Kosovës që para një muaji e ka miratuar vendimin për të bërë të obligueshëm përdorimin e këtij softveri dhe në këtë mënyrë do ta shtojnë në masë maksimale transparencën. Po këto është problemi, ministër, ne për këtë po flasëm edhe ju e thatë që ka pas diçka që dikush si ka pëlqyer të bëhet. De facto, ai software ka ekzistu dhe ai software nuk ka qenë në funksionin e duhur për të siguruar transparencën maksimale sa përket shpronësimeve. Por tash e kemi realitetin tjetër, qeveria e ka vënë në funksion. Çka mundson ai ministër kur të bëhet? Çka mundson? Ai software mundson që qytetari në çdo moment ta dinë se në cilën fazë të shpronësimit gjendet prona e tij. Dhe çdo institucion, por përfshirë edhe media dhe shoqërinë civile, janë gjendje me pas se a është duke respektuar ligjshmëria sa përket shpronësimit të saktuar, a ka tejkalime, a ka ndonjë situatë ku për shembull favorizohet një individ ose favorizohet një komunë krahasuar me. A çmimi ministër edhe aty krejt shifet çdo gjë pagesa? Absolut, çdo element filluar me parcelën katastrale. Do thotë është publike ministër përmes atij softveri. Ky softver do të siguron transparencën maksimale. Po mirë ministër, çka po bëni? Pse nuk po e futni tash në funksion që bilet bëhet publike, këto të shohim? Që një muaj ka qenë publike, vendimi u marrë në qeveritë Kosovës. Kur mendoni të fillohet, ministër? Me njëherë, është shumë qartë në vendimin e qeverisë. Teknikisht, ministër, kur do thotë? Na jemi tu e punu udhëzuesin për shfrytëzimin e këtij softveri. Ministria ka obligim bazë vendimit të qeverisë. Ky udhëzues do të jetë i gatshëm gjatë muajit prill për gjitha institucionet dhe ato duhet ta respektojnë në mënyrë strikte dhe të fillojnë të fusin të dhënat në këtë software. Natyrisht nuk do të jetë tash kjo punë që mund të bëhet brenda natës, sepse kemi bëjmë me mira shpronësime, se gjitha duhet futen në këtë software. Jo, nëse doni ta rritni transparencën, pasi keni ardhur në këtë ministri, duhet të na tregoni se a do të fillohet këtë vit pra me këtë. Me njëherë këtë vit, po në muajin prill udhëzuesi për përdorimin e softverit do të jetë obligativ për gjitha hallkat e zgjerimit. A do të futen të gjitha këto 100 milion që të dihet kush sa ka borx, sa i ka kushtu rruga, sa i ka kushtu shtëpia, toka? Absolut. Brenda afatit më të shkurt të mundshëm kohor. Lajmi më i mirë deri më tash. Shkojmë me një blok të marketingu, shikues të nderuar, dhe kthehemi prapë në studio ku do të flasim me ministrin Agani për pjesën tjetër të emisionit. Kthehemi në studio, shikues të nderuar, pas një bloku të marketingut ku jemi duke biseduar me ministrin e Mjedisit dhe planifikimit hapësinor, profesor doktor Ferit Aganin. Pjesën e dytë, zoti ministër, kthehemi tek një problematikë e cila ka qenë kohë të gjatë për parqet nacionale, pra zonat e mbrojtura. Është një vendim i ministrisë
për rënimin e shtëpive në villave, apo si do të quajmë, në Prevall, që ju e keni stopuar dhe keni pas kritika për këtë çështje. Pse është stopuar, ministër, kjo? Për një arsye të vetme se ai vendim që ka qenë nxjerrur nga ish ministri në fund të vitit 2013, de facto nuk ka qenë i zbatuar fare gjatë vitit 2014. Gjatë tërë vitit 2014, ka pas fazën e parë të rënimeve, është realizuar, por pastaj gjatë tërë vitit 2014 nuk ka pas vazhdim të realizimit të atij vendimi, por në anën tjetër edhe në bazë të këshillave ligjore, juridike që i kam marrë brenda ministrisë, ka qenë shumë e qartë se ekzekutimi i këtyre vendimeve është i pamundur në bazë të legjislacionit i cili ka hyrë në fuqi në ndërkohë. Në janarin e vitit 2014 ka hyrë në fuqi ligji për trajtimin e ndërtimeve pa leje, i cili i trajton edhe ndërtimet në parqet kombëtare. A është e vërtetë, ministër, a lidhet diçka me parqet kombëtare dhe për këto zonat e mbrojtura ligji për legalizim? Nuk ka lidhje me ato? Po, ka lidhje. Qështja ligji për trajtimin e ndërtimeve pa leje ka lidhje me gjitha hapësirat publike në vendin tonë, përfshirë parqet kombëtare, përfshirë parqet kombëtare nuk legalizohet, ministër, nuk. Të më lejoni po provoj koshë mund me ju sqaru. Do thotë ligji për trajtimin e ndërtimeve pa leje në fuqi i trajton të gjitha ndërtimet në gjitha hapësirat publike. Dhe i përcakton në cilat hapësira nuk lejohet legalizimi. Dhe aty i parashë parqet kombëtare, i parashë tokat në komasacion, tokat në ujitje dhe ndërtimet që janë bërë në tokat publike, pra në tokën komunale, pa lejen e komunave. Dhe i përcakton procedurat a i përcakton edhe për zonat e veçanta, a i një sigurt? Gjithat, absolut, po qështë i sigurt. Sepse ato nuk di si mund të ndërlidhen me këtë çështje të tjera. Mund të ndërlidhen, sigurisht, se ka pas, ju jeni të fokusuar në Prevall. Po, Prevall, po. Për 44 shtëpi. A dini ju se janë në parkun kombëtar të bjeshkët e nemura, janë 1200 ndërtime pa leje. Dhe kur kjo në media nuk ka dalë. 1200 ndërtime pa leje në parkun kombëtar bjeshkët nemuna. Që do më thonë është e njëjtë. Që është shumë fish ma rëndë situata në atë park se sa në parkun e Sharrit, parkun kombëtar të Sharrit. Dhe ky ligj për trajtimin ndërtime pa leje e definon se këto objekte nuk mund të legalizohen në këto hapësira, përfshirë edhe parqet kombëtare. Mirpo i përcakton procedurat nëpërmjet cilave vije dete rënimi i këtyre objekteve. Çka do të bëni, ministër, se po u flet që Ferit Dagani lëshoi pek këtu? Nuk ka, Ferit Dagani nuk lëshon pek në ligji. E çka duhet bëhet? Ç'ka duhet bërë? E kemi zbatuar ligjin në mënyrë me përpikmëri. Ligji ka parapatë që deri me datën 11 qershor të vitit 2015 duhet të përpilohet regjistri shtetëror i ndërtimeve pa leje. Dhe e kemi përpilu. 352.000 ndërtime pa leje në tërë territorin e Kosovës. Pastaj ligji ka përcaktuar procedurat e ankimimit dhe ka thonë se deri në shtator të vitit 2015 duhet të përfundojnë gjitha procedurat e ankesave për të futur në regjistrin e ndërtimeve pa leje, gjitha objektet. U respektua dhe kjo, dhe shta mbarë edhe këtë. Dhe ligji ka përcaktuar që deri me datën 16 mars të këtij viti është afati kur duhet qytetarë të cilët i kanë regjistruar këto objekte në regjistrin e ndërtimeve pa leje me apliku për legalizim. Dhe gjitha ato objekte që nuk janë pjesë e këtij regjistri dhe të cilat nuk e kalojnë këtë procedurë të legalizimit duhet të hyjnë në regjistrin e rënimeve dhe të rënohen në pajtim me ligjin. Si do të bëhet, ministër, kur këta që i kanë ndërtu këto 40 objekte, 24 sa janë, e kanë vendimin nga gjykata negativ që duhet të rënohen? Pra është një vendim që jeni të obliguar të zbatoni? Jo, na jemi të obliguar të zbatojmë ligjin për trajtimin e ndërtimeve pa leje, që këtyre qytetarëve t'u japim me drejtën që ata të kalojnë nëpër gjithë procedurën ligjore të ankimimit, sepse apo e shihni çka bën një vendim. Vendimi i ministrit është vendimi i ministrit, dhe ai e merr një zonë dhe është vendim selektiv për një park kombëtar. Mirë, por është i mirë. Një moment, është i mirë që ma mirë është me fillu me një park dhe me shkuat të tjetre, se sa heq. Patjetër, nuk e diskutojmë atë çështje fare. Por, ka hyrë një ligj në fuqi 3 muaj masi që ky vendim është nxjerr. Ligji e çet jashtë çfarë do ekzekutimi një vendim të ministrit. Çka do të bëhet sipas teje me gjithë këto ligje, ankimimi, a do të rënohen apo do të mbesin pra? Ligji çka thot? Ç'po ju them, ligji në fuqi thot, çdo objekt i cili nuk arrin të legalizohet në bazë të ligjit fuqi, hin në regjistrin e rënimeve. Kur të përpilohet regjistri i rënimeve,
me njëherë fillon ekzekutimi i tij dhe aty më nuk ka hapësira në cilat mund me pas çfarë do lloj dileme. Sipas ligjit, sipas juve që keni lexuar ligjin dhe jeni ai që sponsoruesi, a futën në parqet kombëtare këto ndërtime që duhet të hiqen? Shqyqeni, tash... Çka thot ligji? Ligji në fuqi, definitivisht parashet që çdo objekt i cili është ndërtuar brenda parqeve kombëtare nuk mund të legalizohet dhe hyn në regjistrin e rënimeve. Ligji në fuqi e thot këtë. Por tash po jo bie elementin e ri, i cili e ka ballafaquar ministrinë me faktin se tash ministria po duhet o dashme në afatit prej 6 muajve, prej shtatorit vitit kaluar deri në mars të viti, me i procedu 352.000 kërkesa për legalizim, që për fat nuk ka ndodhur, një numër shumë i vogël qytetarëve ka aplikuar, rreth parë për shkak se procedurat e sigurimit dokumentacionit duhur për legalizim kanë qenë shumë të komplikuara dhe të shtrejta. Prandaj tash ministria është në procedurë të nxjerrjes së ligjit të ri për trajtimin e ndërtimeve pa leje, ku prap adresohet çështja e parqeve kombëtare, gjitha atyre hapësirave publike që përmenda, tokës në irigacion, tokës në komasacion, dhe edhe nëse më keni ndëgjuar në mbledhjen e fundit të qeverisë, është miratuar koncept dokumenti për këtë projekt ligj dhe tash do të shiqojmë të gjejmë procedura të lehtësuara për qytetarë në mënyrë që ata të mund të aplikojnë dhe kësaj here ta procedojmë gjithë ta përfundojmë këtë punë që e kemi nisë. Që i bjem që prapë nëse ju këto procedura i bëni më pak të komplikueshme për shkak dokumentit, prapë ligji kur të bëhet nuk do të lejoj që ndërtimet në parqe, zona të mbrojtura të lejohen. Absolut jo. Absolut jo. Edhe ligji i ri. A është edhe në Brezovica njëjta gjë, shtëpitë ku janë të ndërtuara? Jo vetëm Brezovica, një përmenda parkun kombëtar Vjeshën Themuna, 1200 objekte. 1200 objekte janë pyetje që duhet të hyjnë në një proces. Por tash, shikoni, nuk është qëllimi ministrisë me rrëzu edhe me shkatru. Tash na nuk mujmë brenda një nate, diçka që 15 vjet u leju, edhe ato me neglizhencën e institucioneve edhe komunale, edhe qendrore, veçanërisht edhe të Ministrisë së Mjedisit Planifikimit Hapësinor, me vite të tëra, tash me një të preme, tash ti sankcionojmë qytetarët. Ata e kanë fajin edhe ti pastrojmë në parqet kombëtare. Realisht në parqet kombëtare, krejt ministrat e zyrtarët e lashtë shtetit kanë ndërtu. Si janë qytetarë fort. Fati është që unë s'kam kur gjot në ndërtuar atje. Nuk thash ju, lutem, ju e dini për çka po flas. Themi do të flasim për ndërtimet pa leje, për legalizimin dhe për shumë gjëra tjera, por kthehemi pak tek problemi i ajrit, ministër. Prioritet tjetër. Problem shumë i madh. Kemi ndotje enorme në komuna Kastriotit, Obiliqit kërkon listë veçantë për shtetin duke i ditë se janë 2 korporata elektroenergjetike, pra Kosova A dhe Kosova B janë aty që e shkatërrojnë atë ambient, por edhe Prishtinën, por i kemi po ashtu trafikun rrugor, hekurudhor, komplekset industriale Fenonikli, fabrikën e cimentos Sharqem dhe kompleksin industrial në Mitrovic, sistemin për ngrohje qendrore Prishtinë dhe industrinë e rënd Gjakope, Gjiglan aty këto. Sa, ministër, çka është ka bërë dhe çka duhet bëhet, ministër, duke ditë se këta janë dëtësit më të majtajrit. Ju jeni edhe mjek, pra, te kthejmë 2 fish. Për qartë, jo veç mjek, po kom qenë ministër shëndetësisë edhe e kom adresu problemi. Për atë edhe po e them mjek, që... Po eshe edhe vetë, kjo emision është shumë i shkurt, për mi kap gjitha temat të cilat një adekvati mi edhe boru dhe në fund të shme, dhe shumë i shkurt, na nevojitë nështë një 2-3 emisione të ngjajshme. Do t'i bëjmë. Po mundona me qenë telegrafik, shumë i shkurt në përgjegje. Ligji i Obiliqit për mendim timin shumë i nevojshëm, për shkak të problemeve enorme, jo është me ajër në komunën e Obiliqit, por edhe me mbeturina, po edhe me lumej, po edhe me ujëra nëntoksor, në shumë aspekte. Është punu shumë, ministria ka bërë punë të jashtëzakonshme, edhe Keku ka bërë punë të jashtëzakonshme në pastrimin e ajrit. Gjendja si ka qenë ma herët, nuk është sot. Filterat që janë instaluar në gjitha kapacitet produse të Kekut janë ma bashkohor dhe dukshëm e kanë zvoglu ndotjen e ajrit. Kemi stacione që e masin këtë. Me agjencionin japonez për zhvillim që dje kemi marrë pajisjet mbi 200.000 euro që do të instalohen në tymtar. Në tymtar, jo më në ajër, po në tymtar për me e matë eksakt në çdo moment me e matë nivelin e grimcave të pluhurit të cilat dalin. Ju do t'i fusni në tymtar ato pajisje që të matët, sepse këta shpesh e nalin, thujnë e kim, ju e dini, do të thëtë nuk do t'i leni me ba dallavere. Do t'jemi shumë strikt.
Do të jemi shumë Kur strikt në mendohet këtë të aspekt. futet kjo në funksion, ministër? Trajnimi veç ka fillu i stafit të Agjencionit për Mbrojtjen e Mjedisit dhe unë mendoj që gjatë këtij viti përfundimisht do të vënë në funksion të gjitha këto pajisje që po i përmendi. Prandaj, është duke punuar shumë 2 leje të integruara mjedisore që i bëjnë përgjegjës 2 kompani shumë të rëndësishme, Shkaterrimin dhe kompaninë e ferronikelit, i përgjithse për ndotjen e mjedisit, për monitorimin në baza ditore dhe raportimin në ministri janë lëshu. Kjeku është në proces të sigurimit të kësaj leje të integruara mjedisore. Ju e dini situata si ka qenë në Han Telezit, e kemi një situatë kryesisht tjetër tash. Ju më kujtohet shumë mirë para 70 viteve pluhuri s'ki mujt me kaluan dhe Po, parë. ministra, a do t'i futni këtu se mbeta pak pa e pyetur kur thatë në kek? Do t'i fusni aparaturën që të motë, a do t'i futni aparaturën edhe në për këto private? Shartsem, Ato veç i kanë tash, i kanë të instalume pajisjet për matjen e ndotjes. Por problemi ka qenë që ministria nuk ka qenë gjendje me i monitoru ato. Çështjen e kam, a do të keni qase? Si vjet do t'jetë ma mirë se vjet, shumë ma mirë se vjet, sepse vjet ka pas ramje dukshme sistemit monitorimit të këtyre pajisjeve në këto 2 kombinate. E kemi bërë ridizajnimin e rjetës së stacioneve edhe fikse edhe mobile, që e masin cilësinë e ajrit, plus disa komuna kanë fillu me i ngrit kapacitetet edhe të tyre, jemi të punu edhe me to, kështu që mendoj që monitorimi cilësisë ajrit do t'jetë shumë më i mirë sa që ka qenë. Që së më lejon këtu vetëm një fjali të zgjeruar, ndotja e ajrit është një prej prioriteteve të ministrisë. Ajri ndotet prej shumë burimeve. Na e dim cilat i përmendet, cilat janë ndotësit kryesor, por 27% e ndotjes së ajrit në qendrat urbane, veçanti vjen prej automjeteve. Ka ekzistu një udhëzim administrativ i qeverisë Kosovës i vitit 2011 që i ka obligu gjitha qendrat e kontrollit teknik të masin emisionet e gazrave nga automjetet. Kur nuk është zbatuar. Asnjëherë nuk ka pas zbatim të plot. E kemi nxjerr udhëzimin e ri, javën e ardhshme ose në mbledhjen e radhës të qeverisë të miratohet, udhëzimi i ri i cili e vën obligimin që çdo automjet që regjistrohet me rastin e kontrollit teknik ti matet emisioni i gazrave dhe të respektohet standardi Euro 3 si fillestar. Po, ministër, pajtona me ju edhe kjo është shumë e mirë si vendim, por problemi është që janë leju automjetet të futen me një vendim të ri, automjetet vjetra që realisht bien dash me vendimin e juaj, se vendimi juaj automjetet do t'i kthen të Evropa. Ky nuk ka vendim i Ministrisë së Mjedisit, mu pas pyet Ministria e Mjedisit nëse kishim marrë atë vendim. Edhe kur se këshim leju, për është vendimi qeverisë, i ka pas Ministria e Financave argumentet e saja, na do të mundohemi në këtë anën tjetër, mi limitu sot muj ma shumë këto automjetet vjetra që nuk i respektojnë këto standarde, me i limitu me dalë në qarkullim. Ministër, ndërtimet pa leje e përmendet pak më herët, e keni bërë, ka qenë edhe tepër mediale legalizimin dhe shumë gjëra tjera nga ana ministrisë. Pse ndodhe që kaq pak në këto ndërtime pa leje të fusen në legalizim? Ishte problemi i burokracisë të madhe, pra dokumenteve të mëdha shumë, apo shumë pak? Që unë kisha thonë, shkaku është i dyfisht, e kisha nisë me atë kryesorin. Procedura shumë e komplikume, shumë dokumenta që po kërkohen në proces dhe çmimi i lartë i këtij dokumentacioni teknik. Pra po kërkohen dokumenta shumë më tepër sa që ka qenë nevojshme dhe është bërë analiza dhe propozimi i ri për ligjin e ri do të redukton dukshëm edhe numrin e dokumenteve të nevojshëm për legalizim edhe çmimin e këtyre dokumenteve. Faktori i dytë ka qenë puna shumë e mirë e ministrisë edhe komunave dhe koordinimi shumë i mirë në përpilimin e regjistrit shtetëror të ndërtimeve pa leje. 352.000 ndërtime pa leje janë regjistruar deri në qershor të vitit kaluar, që ka qenë jashtë çdo pritje dhe mendoj se ky numër në një mënyrë i ka bllokuar edhe institucionet komunale edhe qendrore, sa është e pamundur për një afat 6 mujor të procesohen gjitha këto kërkesa. Prandaj kemi hyrë ndryshimit dhe plotësimit të këtij projekt ligji, thash koncept dokumenti u miratuar në qeveri në mbledhjen e fundit dhe jemi veç duke përpunuar variantin përfundimtar të projekt ligjit, jemi të mbështetur nga projekti USAID-it, që unë shfrytëzoj rastin të falenderoj me të vërtet për një ekspertizë të jashtëzakonshme profesionale juridike në këtë drejtim, pra nuk ka bëjmë gabime. Gjitha ato që folëm, edhe për prevallë, edhe për paqe kombëtare, gjitha vendime që do të merren në këtë aspekt do të jenë në një monitorim strikt të ekspertizës juridike nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Do të thotë do të ketë shumë më pak
burokraci dhe qytetare dhe kosto ma të lirë. Kosto ma të lirë. Bile, me ligjin e ri, i cili tash pritet të del në debat publik, unë mendoj që na deri në fund të muajit prill do ta qesim në debat publik për ligjin e ri, parashihet që një numër i madh i ndërtimeve, të cilat janë të regjistruar në katastër, të lirohen plotësisht nga çfarëdo lloj dokumentacioni. Shumë objekte të cilat janë ndërtuar në procesin e rindërtimit pas djegjeve të shtëpive do t'i lirojnë plotësisht nga nevoja e dokumentacionit veçantë dhe pagesave të taksave, ma mirë me thonë. A janë shumë shtrejta këto taksa koshpër? Janë varsisht për komunës, por janë mjaftë shtrejta për qytetarin tonë. Për shembull, një shtëpi ta marrim rreth 150 metra katror, dokumentacioni në bazë ligjit në fuqi ka shku dikun çmimi për me siguruar dokumentacion ka shku dikun deri në 2000 euro. Ja, shtrejtë. Çmim shumë i lartë për familjet tonë. Kthemi pak problemi i shkatërimit të pyjeve, ministër. Edhe pse është një agjenci, prap ju jeni mbrojtësi Mjedisit, si ministri, realisht pyjet i kanë shkatëruar, i kanë degraduar totalisht, mund të themi, sipas disa analiza, dikush thot 50% pyjeve janë prej, dikush thot më shumë, që 20 vjet e fundit, 15-16 vjet. A ka ndonjë politikë që të pyllzohen këto, apo të bëhet diçka, apo të mbrohet edhe kjo çka ka mbet, ministër? Që një ministria që udhëheqi ka me të vërtetë portfolio gjanë, në mandat shumë gjanë, po për fat nuk i ka sektorin edhe të pyjeve, po e ka Ministria Bujqësisë merret me to edhe me agjencion në pyjeve. E dita, unë për ata thash që është një agjencion. Por në parqet kombëtare në kompetencën e Ministrisë së Mjedisit dhe kemi të bëjmë me rreth 11% territorit vendit. Na krenohemi që jemi në nivel europian me përqindjen e territorit që kemi deklaruar park kombëtar, por në anën tjetër nuk kemi investuar si shtet sa duhet në kapacitetet menaxhuese të kësaj hapësire. Po bojnë çmos që të parandalojmë prerjen ilegale të drujve në parqet kombëtare, po foli, nga njëra anë kemi bërë një punë shumë të mirë në instalimin e sistemit monitorimit me kamera në parkun kombëtar të Bjeshkët Nemura dhe kemi një kontroll shumë më të mirë në këtë aspekt dhe është arritur një koordinim shumë më i mirë ata që thash në fillim me organet e prokurorisë dhe të gjyqësisë në këtë komunë dhe bashkëpunimi me shoqërinë civile në ato komunat ku gravitojnë, 5 komunat ku gravitojnë parku kombëtar është shumë i mirë. Por gjendja në parkun kombëtar Sharrit, veçanërisht në komunën e Kaçanikut është dramatike dhe kemi probleme të jashtëzakonshme në atë aspekt sepse veç çështja gjeografike e rrugëve që hyjnë në park është e tillë që është shumë i vështirë monitorimi. Çka kemi bërë? Një bashkëpunim të ngushtë me Ministrinë e Bujqësisë, konkretisht agjencionin për mbrojtjen e pyjeve. Ligji për pyje është në fazën përfundimtare të miratimit në qeveri, para dërgimit në qeveri. Jemi të punu me Ministrinë e Bujqësisë në elaborimin e draftit përfundimtar, ku do të provojmë të realizojmë ndarjet përgjithësive ndërmjet agjencionit pyjeve dhe drejtorive të parqeve kombëtare. Dhe në këtë mënyrë me ndarjet qartë të përgjithësive të ngrisin kapacitetet e monitorimit të prerjes ilegale të drujve. Për fat keq, në shtetin ton kemi shumë njerëz të cilët nuk e dojnë vendin e tyre dhe që për interes material janë gjendje me shkatru edhe ato që është me të vërtetë e vështirë imagjinueshme që mund të shkatruar. Ministër, për se të kalojmë tjetër temë, kthehemi pak te lumenjt. Degradimi i lumenjve në aspektin e derdhjes së ujrave të zeza, ministër. Kemi pothuajse lumenj të vdekur edhe çka do të bëhet si të ndërtohen kolektor, ministër? Për këto, sidomos i kemi lumen Sitnica, lumen Llap, sa lumenj janë në Kosovë, ju që e dini më mirë, por janë totalisht çka duhet bëhet që mos të derdhen ujrat e zeza në këtë. Që e para, në një të ngrisim kapacitetet menaxheriale të ministrisë, do të themelojmë autoritetin e pellgjeve lumore, që është obligim ligjor. Jemi në proces të themelimit, Ministria e Administratës Publike tash do të lejon rregullorën për organizim të brendshëm ministrisë që e themelon këtë autoritet, do të kemi organ ekzekutiv në këtë aspekt. E dyta, bashkëpunimi ngushtë me komuna. Komuna e Podujevës, komuna e Gjilanit, komuna e Lipjanit, komuna e Kamenicës, besa dhe komuna e Pejës është në proces të shqyrtimit të kësaj mundësie. Do të ndërtojnë sistemet e kolektorëve të ujrave të zeza nëpërmjet kredive të buta që do të merren nga qeveria austriake. Pra janë faza përfundimtare të realizimit të këtyre projekteve. Pra ka ardhur në rend të ditës kanë ardhur edhe ujrat e zeza më në fund, mas shkollave, rrugëve, dhe gjitha atyre objekteve të shërbimeve publike, edhe ujrat e zeza tash janë në prioritet
të qeverisë Kosovës. Zoti Ministre, kemi pas edhe një akuzë nga zoti Dobruna për rastin e kompanive të cilat marrin nga mjedisi ujrat dhe i shesin dhe nuk e paguajnë atë pjesën shtetit që duhet dhe ju ka dërguar ai letër juve dhe kryeministri dhe ka pas akuza të rënda për zyrtarët e shërbimit civil, sekretarin dhe shumë persona tjerë për aty. Në qësë ju kujtojtë në emisionin e kalum, vitin e kalum, kër e keni pas një emision me mund fillim të mandatit, ka qenë shumë fillim, por qysh në atë kohë, me njëherë, gjitha e lanë që ka qenë shumë komplekse, është bërë fjalë për strukturën e pagesave, për shfrytëzues e ujrave, i cili uzim administrativ de facto nuk është zbatuar në mënyrë të plotë, ka qenë një çështje shumë komplekse, të cilën ne kemi vlerësuar brenda ministrisë, se na nuk jemi në gjendje që ta adresojmë në mënyrë të plotë, pas parasysh se bëhet fjalë për një periudhë që ka përfshirë 2-3 ministri më herët, dhe tëra të lëndë kemi dërguar në prokurorinë e shtetit, dhe prokuroria e shtetit është ka merret me këtë lëndë, nuk kemi informata të saktuara. Do thotë ju, si ministër, keni dërguar lëndën në prokurorinë e shtetit për neglizhencën e kësaj ministrie 15 vjet? Për atë situatë të krijuar, po them. Për atë situatë të krijuar. Situata e krijuar është neglizhenca, ministër. Në farë mënyrë kemi pas një uzim administrativ që nuk u zbatuar në mënyrë të plotë, por këtu nuk ka pas vetëm neglizhencë nga ana e ministrisë. Duhet teksuar kjo, por ka pas neglizhencë nga ana e operatorëve ekonomik që nuk i kanë raportuar në ministri në bazë ligjeve në fuqi sasitë e ujit të cilën e kanë prodhuar. Ose më mirë me thonë që e kanë shit. A keni informata shtesë që mund të ketë akuza për këtë çështje, ministër? Ajo lëndë është në prokurori, ko pas kohë ka kërkojnë informata, ka informata që po, hetimet janë duke u zhvillu, por nuk kemi diçka më konkrete, nuk kemi. Vetëm thëtë se ju keni dërguar lëndën se shteti nuk e ka mbledhur këtë taks? Këtë taks në mënyrë të plotë edhe më pa ku janë shkaktarët. Dhe aty, si pas juve, në këtë janë fajtor, operatorët, bashkë me... është një përgjësie ndarë, si zakonisht, e thash edhe në rastin e operatorëve ilegal që shfrytëzojnë rërën në zhavorën e njëjta situatë, tu i shfrytëzu mungesat e legjislacionit, tu e nda përgjësin në nivellet të ndryshme, de facto ka ardhur deri te dëmtimi i shtetit, në qoftë se ka ardhur. Prokuroria me siguri se do të del me fakte. Vetëm se prokuroria është ka punën, sepse po ju takojnë në për ministri dhe është duke u informuar. Patjetër, kjo është proces që është ka zhvilluar, dhe ta theksoj këtë se para 2 javësh e kemi arritur në qeveri që ta miratojmë udhëzimin e ri administrativ, i cili e ka adresuar ankesën kryesorëve të operatorëve ekonomik, të cilët kanë qenë kundër zbatimit të atij udhëzimi administrativ për shkak të çmimit enorm që sipas fjalëve tyre ka qenë i paraqitur në atë udhëzim i përcaktuar për pagesë nga ana tyre, dhe ai udhëzim administrativ për strukturën e pagesave ujore, si quhet, është punuar gjatë tërë vitit kaluar me kujdes dhe është miratuar në qeveri. Tash jemi në fazën e fillimit të ndryshimit të situatës. Pra na u ka deshur edhe neve gati një vit më u marr me këtë problem, në mënyrë që me ndërprej, me evu një vijë ndarëse në mes të kaluarës dhe të fillojmë të zbatojmë ligjet. 2 gjanat mira i ke bë në bazë të emisionit, pra që rast që ke dërguar në prokurori, pra është një hap i mirë sepse me miliona euro është përfolur që i kanë ikur shtetit këta operatorë që sot janë shumë të fuqishëm. Unë mendoj se shumë gjëra jemi duke bërë të mira, po mundohemi me bë shumë gjëra të mira në ministri, por unë mendoj se një pjesë e madhe problematikës dhe shkaqeve pse kjo situatë është kriju është mungesa e një legjislacioni të përpikt dhe të koordinuar në sektor të ndryshëm dhe një monitorim shumë më strikt nga ana e ministrisë. Kthehemi pak tek rastet e Ministrisë së Shëndetësisë. Pasi doli një listë e mjekëve, doli edhe emri juaj që jeni duke votuar për rastin Stenda, ministër. Është bërë film kjo punë e rastit Stenda, ministër. S'ka dalë tash emri. Po, doli kohë më parë dhe doli rasti dikun 110 vetëve, 100 apo 100 mjekë, në mesin e atyre mjekëve doli edhe emri juaj për rastin e arrestimit që ndodhi dhe kishte reagime shumë, minister. Jeni fajtor, minister, për rastin Stenda, apo nuk jeni fajtor? Si është jeni vetën? Shqiqa, na tash jemi një situatë gati 2 vite prej asaj kohe dhe unë jam ka shumë involvum tash në këtë problematikën e mjedisit, ka një kimi daksinor që de facto për zemër për mbjen mendesh kur po kom eventualisht në ankesë personale, se për ndryshe jo, por normal është, shqiqeni, kur e keni një situatë, kur keni një numër kaq të madh të mjekëve në dyshime normal, nuk mund ministri i shëndetësisë të jetë ai i cili tash do të jetë plotësisht i paprekur nga gjithë ajo aferë.
E di që prokuroria e shtetit është ka bën punën e vet, është ka bën në mënyrë shumë profesionale, pa të vështirësi në proces u pa, por po vjen mirë që u tejkalon ato dilema dhe ato keqkuptime në mesin e institucioneve dhe unë uroj që kjo të përfundojë sa më shpejt, të qartësohen të gjitha palët që kanë përgjithësi lidhur me këtë rast. Natyrisht se unë i kam argumente mia, ato i kam parashtru para prokurorit të shtetit qysh në tetorin e vitit 2014, i kam qartësuar ato dilema, për shka ka qenë fjala dhe mendoj se në këtë aspekt nuk ka. Minister, është ngritë edhe një akt akuzë për sekretarën e permanent zotën Ilir Tolaj në kohën e juaj ishte rreth rastit e 1.5 milion euro para disa muajve për çështjen e djegjes së barnave. Ju kujtohet, ka qenë afera parë që u tentu në atë kohë mu lidh me emrin tim, sa pa ta marrë mandatin e ministrit të shëndetësisë dhe madje si sot e majnë men në gazeta. U lidh me kushëririn tuaj? Po, u lidh 500.000 euro kushës e tjerë. Por definitivisht unë nuk kom pas bëj me atë punë, edhe u dokumentu edhe u dëshmu që kjo ka qenë absolut. Pra ju jeni jashtë rastit, nuk ka të bëjë asgjë. Përfundu, do të thotë, ai rast është përfundu komplet 4 vite, edhe unë që thonë kom bart atë hipotekë në supet e mia vazhdimisht gjatë gjitha këtyre viteve, por përfundimisht qëllimi im politik ka qenë me eliminu depon e barnave me afas ka dumë në Mazgjet që 11 vite ka egzistu atje dhe janë pagu vit për vit nga 100.000 euro për me rujt barna me afas ka dumë. E pom, nuk duhet të përmendja emra, e pom që shihet që problem ka në shëndetësi ministrë në Kosovë. Këthemi pak ju një profesionist shëndetësor që edhe familjarët e pushtetarëve nuk po kërkojnë ndihmë jashtë vendi, edhe pse çdo shtet e ka nevojën, sepse të gjitha nuk mund t'i kenë. Reforma shëndetësore nuk po ecë si duhet. Na dështoj sistemi informimit shëndetësor ministër. Alfa dhe omega e fillimit të diçkafit për sigurime. Nuk po e kisha ministrin e shëndetësisë para 2-3 javë kolegun tuaj qeveritar, po dhe kolegun tuaj sa i përket profesionit si mjek që qërat për jetësim pak si ka dole. Që nuk është korrekt unë me folë për kolegun që ka në mandat një sektor dhe i përgjigjet kryeministrit vendit lidhur me këtë. Natyrisht... Keni qenë para ti, për atë arsye për ju pesh? Po, në atë aspekt, po, plotësisht po e kuptoj pyetjen e juaj dhe mendoj se edhe opinioni intereson qëndrimi. Unë mendoj se përfundimisht, jo vetëm këtë ministri të mjedisit ku jam, po edhe ministrinë e shëndetësisë, dhe në çdo ministri, një mandat nuk është i mjaftueshëm për të realizuar çfarë do lloj ndryshimi substancial në një sektor. Gjatë 4 viteve të punës time në atë ministri, ne kemi përgatitur terrenin për me zhvilluar një reformë të fuqishme shëndetësore, e kemi pru bankën botërore me 25 milion euro me mbështet. Procesi u bëm gati me fillu fondin e sigurimeve shëndetësore, i patëm në buxhet 12 milion euro në vitin 2015, por fatkeqësisht tash nuk i kemi. Do thotë, e patëm 2015 12 milion euro në buxhet për me njës fondin e sigurimeve shëndetësore, 2016 nuk i kemi ato mjete. Sepse u vlerësu se Ministria vlerësoi se nuk ka kapacitetet mjaftueshme për me fillu me mbledh premiumet e sigurimeve shëndetësore dhe me i fillu kontraktimin e institucioneve shëndetësore dhe e vendosi që me e lënë për një fazë më të tjeshme kur t'i krijon disa parakushte sipas vlerësimit të menaxhmentit të ri të ministrisë, kur të krijon disa parakushte më komplete dhe të përmbushën në mënyrë më të plotë për të fillu sistemi i sigurimeve shëndetësore. E qëni, reforma kërkon leadership. Dhe është shumë normale që një ministër që vjen i ri prej një institucioni shëndetësor dhe vehet në ballë të një reforme që ka nisë 4 vjet përpara, që nuk do të ketë energjitë mjaftueshme dhe dituri ekspertizë mjaftueshme me udhëheq reformë. Nuk është e njëjtë si një ministër që ka qenë 4 vjet në ballë të një procesi ndërtimit të një sistemi të ri shëndetësor, në moment tash me ardh një tjetër i cili nuk ka kurfar ideje për këtë punë, vetëm si një spektator nga jashtë që e ka pa gjithë procesin dhe tash ta merr me të njëjtën energji dinamik ta realizon detyrën me sukses. Pra do të mbetemi edhe për një kohë pa sigurime dhe pa ndonjë shërbim jot cilësor nga shëndetësia. Unë mendoj se një vonesë ka ndodhur definitivisht viti 2015 është humb. Viti 2015 ka mund të kursehet me një politikë më të mirë institucionale dhe me një më të përgjithshme, përfundimisht po e them. Por megjithatë ka shenja të mirë, ka shenja shumë të mirë në sektor, është me luk këshilli përgatitor për fondin e sigurimeve shëndetësore, sistemi i informimit shëndetësor ka vështirësi të mëdha në implementim, por ai me kontrata duhet me qenë tash diku nga fundi i realizimit bilet të pilot projekteve.
I kum pa disa akte nënligjore që janë nxjerrë nga ana e ministrisë që e rregullojnë mënyrën e mbledhjes së premiumeve të sigurimeve shëndetësore, kështu që unë jam optimist që në qoftë se e mbështetet më shumë edhe shërbimi spitalor klinik universitar, i cili pa drejt nuk është ka shihet si faktor i zhvillimit dhe reformës së shërbimeve, por po shihet si pengesë dhe ndalesë që mendoj që nuk është qasje e mirë sepse janë 3 shtyllat reformës. 3 shtylla janë: fondi sigurimeve shëndetësore, shërbimi spitalor klinik universitar dhe odët e profesionistëve. Mendoj se është një sistem shumë mirë i dizajnuar, se përndryshe banka botërore nuk do ta mbështeste këtë reformë. Nuk do të investonte 25 milion dollar në këtë reformë. Prandaj është sistem mirë i ekuilibruar. Por jam optimist. Unë jam optimist që ministri veç e ka kap atë esencën e reformës dhe mendoj që në periudhën e ardhshme do të shohim zhvillime pozitive. Unë të falenderoj shumë Anja që gjetët kohë bisedojmë për problemet e mjedisit, por edhe dolëm pak për punën të cilën, pra për gjendjen e shëndetësisë, e cila nuk është shumë e mirë, duke i ditë problemet që kanë qenë. Faleminderit për ftesën. Jemi bashkë që moti posaçërisht sektorin e shëndetësisë e kemi përcjellë së bashku dhe uroj që në emisionet të ardhshme të kemi lajme më të mira. Faleminderit shumë. Shikues të nderuar, kaq ishte sa i përket intervistës me ministrin e mjedisit dhe planifikimit hapësinor, profesor Ferri Dagani. Faleminderit për momentin, natën e mirë.